Përshëndetje nderuar televizionistë, zonja dhe zotëri, ne jemi së bashku në këndin e të ftuar. Në fakt ne do të flasim sot jo vetëm për marrëdhëniet e Shqipërisë me Kosovën, por për mbledhjet e qeverisë të përbashkëta të lançuara në fakt më herët. Tek ajo se çfarë sjellin mbledhjet e tilla, sa të prekshme janë dhe cili është produkti final tek e fundit, padyshim ne do të ndalemi edhe tek zhvillimet e brendshme në Kosovë, tek performanca e Isa Mustafës, i cili sot viziton vendin tonë. Bisedën kam deri të zhvillojmë me zotin Ilir Kulla. Përshëndetje, mirëse erdhë zoti Kulla. Si cilësone këtë vizitë të sotme të Isa Mustafës në vëndin tonë? Besoj në kohën e durë, në hapsirën e durë dhe në vëndin e duhur. Që do të thotë mbledhja e qeverisë e cila do të jetë sepse i paraprin, pra një mbledhje përbashkë e qeverisë do të na sjellë në vëmendje vërtet gjërat nevojshme ndërmjet të dyja vendeve, kur them nevojshme, gjërat rëndësishme. Unë nuk mund bëj asë propagandën për qeverinë e Tiranës dhe asë për atë të Prishtinës. Po, ne duhet pajtohemi për diçka e cila nuk ka rëndësi se cila qeveri vjen në Tiranë e majtë apo e djathtë apo në Prishtinë njërit krah apo tjetër apo si që është në rastin aktual të dy partive të mëdha. Rëndësishme është që trendi i bashkëpunimit ndërinstitucional me një linjë mbarkombëtare të zhvillimit përkatësisht në të njëjtën mënyrë dhe në të njëjtën koezion në raport me interesat euroatlantike të dy vendeve të ngelet i pandryshueshëm. Pra, ka pak rëndësi nëse emri kryeministrit të Kosovës është Isa Mustafa apo dikush tjetër. E rëndësishme është që linja e zhvillimit dhe ardhmëria ngelet e pandryshueshme. Në gjykimin tuaj, është bërë sa duhet në marrëveshje që kanë shkruar të dyja vendet, por gjithashtu edhe në përfitimet që kanë të dyja vendet, qoftë në arsim, qoftë në dogana, në biznes, në ekonomi. Duhet të jemi realist, 15 vite, 16 vite pas çlirimit të Kosovës, duhet të ishte bërë shumë më shumë. Pse kanë mbetur gjërat vetëm në kuadër deklarativ? Sepse klasat tona politike kanë komplekse në raport me çfarë thonë ndërkombëtarët. Janë deficitare me ato që planifikojnë vetë. Dhe mbi të gjitha, unë mendoj që mënyra se si ne kemi organizuar demokracitë tona, pra duke bërë një herë në dy vjetë zgjedhje, bën që qeveritë tona të mos jenë larg pamse në interesat dypalçe. Ndonë se mendoj që interesat dy palqe janë ato cilat forcojnë dhe zhvillojnë edhe Kosovën dhe Shqipërinë, edhe Prishtinën dhe Tiranën në raport jo vetëm me interesat e tyre vetjake, shtetërore, popullore, kombëtare të përbashkëta, por edhe me interesat rajonale të dy vendeve tona. Ne flasim për marrëveshje të cilat kanë të bëjnë edhe me biznesin, që janë shumë të rëndësishme. A ka hapësira të duhura për të bashkëpunuar? Dhe kanë çeduar pikërisht të këto marrëveshje, qoftë në energjetik apo në sektor të tjerë, sepse ne jemi dëshmitarë edhe mbas lajmeve që kemi raportuar që marrëveshjet në dogana kanë qenë ato që edhe kanë nuk e kanë favorizuar biznesin, janë bërë kontradiktore, kanë bërë që të ketë edhe deklarata ndoshta në nivele të larta. Do të jemi realist, marrëveshjet bëhen në kuadër të deklarativ të politikave të njëra qeveri apo të një tjetër. Ndërkohë që biznesi ka kohë të tjera dhe ka interese të tjera. Për shkak edhe të historisë më parshme të Kosovës, është e qartë që biznesi i Kosovës ka qenë më i lidhur me Serbinë apo me ish Jugosllavinë dhe ka pas një varësim më të madhe aty. Ato që ka ndryshojnë njëherë për gjithmonë në mënyrë të pandryshueshme dhe të pakundërshtueshme interesat pra financiare të bizneseve të mëdha apo më të vogla, janë trendet zhvilluese. Nuk kuptoj që nëse është bërë rruga Durrës Kukës, ajo është një herë përgjithmonë e pandryshueshme pra me Kosovën. Nëse disa nga portet tona kthehen në porte orientuese, ato janë pandryshueshme. Nëse turizmi është kthyer në faktorin kryesor me Kosovën, është pandryshueshme, por një kohë ne nuk mund të mohojmë që në mënyrë tragjike sot kur flasim ne nuk kemi një fluturim Tiranë-Prishtinë. E kemi pasur në 99 me Adaerin dhe Albanian Airlines. Ne nuk kemi një kompani kombëtare shqiptare erore që të bëjë Tiranën dhe Prishtinën. Ne nuk kemi një kompani tragetesh. Ose është e kosto e këtë që është e avionve?
linjave fluturimit. Është çështje dhe prioriteti politik dhe kombëtar. Ne nuk kemi një linjë tragjetësh, nëse kemi 2-3 milion pasagjerë nga Kosova dhe nga Shqipëria në vit. Sikundër ne nuk kemi një kurut që na lidh, sikundër ne nuk kemi një kompani bashkëkombëtare që do të bënte menaxhimin e burimeve energjetike, nuk kuptoj këtu minierat Kosovë dhe Shqipëri që ka më shumicë. Sikundër nuk kemi një bank bashkëkombëtare, pra unë mendoj që ka ende shumë për të bërë dhe kjo do vullnet dhe guxim politik, gjë që palët nuk e kanë. Më lejoni të kujtoj që zoti Mustafa ka qenë ministri i financave të qeverisë në ekzil të Kosovës. Është një ekonomist, ka qenë kryetari i bashkisë së Prishtinës, sikundër kryeministri aktual i Shqipërisë ka qenë kryetari i bashkisë së Tiranës. Dhe ata din shumë mirë se çfarë duhet bërë në momente të caktuara për të dhënë nxitje të caktuara. Nëse nuk i din, unë mund t'ju jap si pikë referencë kryetarin aktual të Parlamentit Shqipërisë, i cili ka qenë dhe kryeministër dhe zëvendës kryeministër dhe ministri jashtëm, në vitet e para që janë ndërmarrë pikërisht këto nisma ekonomike dhe financiare, të cilat do të kishin pas vazhdueshmëri të ndryshme 12-13 vite më vonë, do mendoj që është pikërisht momenti që të jepet një shtytje shumë e madhe energjike edhe fizike dhe financiare pra bizneseve në dy anët e vendit. Po bizneset nuk mund të jenë deklarative. Nuk ka biznes nëse nuk fitojnë para. E qartë. Gjitha këto që... Ne në aspektin e përbashkët dhe në, si Kosovë dhe Shqipëri, vuajmë edhe kontekstin e kompleksit të kaluar që kemi duke qenë dy vende ish komuniste në cilat biznesi paraqykohet. Të gjitha jo këto që ju përmendët, a mund të realizohen gjykimin tuaj, folët për linja ajrore, folët për Ekurudha, folët për Tragete, projekte të cilat vërtet janë madhore dhe që do të vinin, realizohen, besoni ju të këto mbledhje të dy palëshë, pra qeverive që bëhen së bashku? Nëse do të ketë vullnet, mund të realizohen shumë gjëra të ndryshme. Në ritmin që po ecin diskutimet, janë shpresëdhënëse në këllë bashkëpunim? Absolutisht shumë gjëra të ndryshme. Ne kemi hapur në 2002 fluturimin Tiranë-Beograd, është rihapur prap tani, dhe kur është hapur dhe rihapur Tiranë-Beograd, Tiranë-Prishtinë është një shaka. Apo anasjell tash me Shkupin, apo qoftë edhe duke hequr taksat aeroportuale këtyre kompanive, qoftë edhe duke krijuar lehtësira, qoftë edhe duke marrë kredi ose duke lehtësuar kredi për koncesionarët mundshëm për një hekurudhë Tiranë-Kosovë, qoftë edhe për një kompani me kapital për bashkët tregtare, cila do të bënte të mundshëm shfrytëzimin, kërkimin apo modernizimin e minierave të përbashkëta në Kosovë dhe Shqipëri. Absolutisht po, janë dy territore të vogla të cilat në kontekstin e biznesit ne nuk kemi pse hyjmë në çështje juridike të dy shteteve, ato janë gjëra të mëdha, janë vendosur nga marrëdhënie ndërkombëtare, por kjo nuk pengon asnjë marrëdhënie në aspekt biznesi. Shqipëria bën këtë gjë me rajonin e Puljas, e bën këtë gjë me Italinë, e bën këtë gjë me Turqinë, e bën këtë gjë me Greqinë, pse mos e bëjmë me Kosovën? Nuk ka asgjë të keq. Përmendëm edhe një sektor tjetër shumë të rëndësishëm pak në për ekonominë tonë, sepse të ardhurat vijnë këtu, sikurse është turizmi. A do të thotë kjo që ka ende vend për të bërë për turizëm apo turizmi përmendet si një ndër gjërat në kontekstin e gjithë gjës sapo shpunuar në marrëveshje që janë shkruar? Turizmi Shqipëri-Kosovë ka filluar në vitet 2001-2002, ku kryeministrat e Shqipërisë kanë qenë Ilir Meta dhe Paneli Majko. Dhe është bërë shumë në atë kohë. Është bërë dhe me qeveritë në vijim. Ajo që ka unë mendoj që duhet bërë sot, o që Kosovës i duhen lejuar disa rajone të veçanta në bregdetin shqiptar, ku bizneset më të rëndësishme të Kosovës, me kapital të freskët dhe real, por edhe me projekte konkrete, mund të zhvillojnë portet e tyre turistike apo hotelet e tyre, ku ata të sillin njerëzit e tyre. Nëse kjo gjë nuk bëhet, pra nëse nuk investohen, atëherë kjo do të ngelet vetëm në funksion deklarativ. Nuk mund të mendojmë ne që turizmi afatgjatë me Kosovën do të jetë vetëm ai i njerëzve cilët vinë dhe harxojnë 5-10 euro në ditë. Vjen momenti kur qytetarët e Kosovës do mund të lëvizin vetëm me pasaportet e tyre në gjithë hapësirat e vendeve përreth, edhe atëherë do të bjerë edhe ritmi drejt turizmit në Shqipëri. Mendoj që ka ardhur mundësia që të gjenden mënyra të tjera më inteligjente se si të përfshihet Kosova në çështjet e investimeve turistike, përkatësisht ato kulturore, por edhe ato detare, edhe ato malore në Shqipëri. Sa e përkushtuar qeveria e Prishtinës për të realizuar këto projekte, duke patur parasysh edhe
performancën e saj, e cila është kritikuar herë pas here. Besoj që qeveria e Prishtinës nuk duhet paraqyrohet vetëm nga le të themi produkti propagandistik i qenit pro apo jo nacionalist. Edhe unë po të isha kryeministri i Kosovës sot do shikoja interesat e qytetarëve të mi në raport me ato çka ofrohet. Besoj që më prekupuar duhet të jetë qeveria e Shqipërisë si duhet t'i ofrojë marrëveshje dhe marrëdhënie më interesante dhe më të interesuara jo vetëm nga pikpamja e demagogjisë, por edhe nga dhe propagandës, por edhe nga pikpamja e interesit për qytetarët e Kosovës dhe për qeverinë e Kosovës. Ju gjikoni se nuk është bërë sa duhet nga pala shqiptare për t'i ofruar qeverisë së Kosovës ndihmën e duhur në kuadër bashkëpunimit? Patjetër, unë shpresoja që për shembull gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike me kryeministrin Berisha, sikundër pati një prioritet për rrugën Durrës Kukës, duhet kishte një prioritet çka kishte të bënte me aeroportin e Rinasit, me një nga portet kryesore të vendit tonë, ndoshta Shënqinin, por sidomos me dhënie të leve koncesionare të kompanive turistike kosovare, të cilat kishin potencial zhvillimor, qoftë edhe për të ndërtuar hotele, por qoftë edhe fshatra turistik në bregdetin e Shqipërisë. Dalë impakti të performanca e qeverisë së Prishtinës, jo pa qëllim, te kryeministri i cili na viziton fakt gjatë ditës së sotme. Si u gjykon ju punën e tij? Ka kohë. Është në pozitë vështirë, natyrisht çdo kryeminist që vjen në këtë lloj pozitash do të ishte vështirë sepse ai vjen futet në një qeveri me kundërshtarin e tij politik. I ka numrat për qeverisë. Dhe kur ke numrat natyrisht duhet të jesh potencialisht i drejtuar drejt një të ardhmet konsoliduar, por unë mendoj që ai ka tre sfida të rëndësishme. Sfida numër 1 është sfida ekonomike dhe sociale e vendit, e cila nuk është në qendrë të mirë. Ka kohë që është një ndër sfidat kryesore në fakt, pavarësisht se është një qeveri PDK-LDK, kështu, nuk është në humor, qeveria e zotit Mustafa quhet qeveria Thaçi 3. Kështu që a lidhet tek sfidat e tjera? Thatë vetëm sfidën e parë që është sfida e qeveria, sfida e dytë është sfida juridike, kjo është një sfidë që ka të bëjë me faktin që kjo qeveri është detyruar të miratojë një kontekst juridik ndërkombëtar në cilin do të hetohen veprimtaria e ish ushtrisë lirimtare të Kosovës, sikur të jenë krime të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe nuk kupton këtu edhe një leadership të madh të Partisë Demokratike të Kosovës, duke filluar nga kryetari i saj, cili është zëvendës kryeministër, apo kryetari i parlamentit, apo njerëz tjerë, dhe në cilën akuzohet ushtria shlirimtare e Kosovës, padrejtisht, por që është një sfidë e madhe juridike, sepse kanë pranuar pra ushtrimin e një gjykate ndërkombëtare sui generis në suverenitetin real. Dhe sfida e tretë që është më e rëndësishme, sfida e funksionimit demokracisë në kushtet, kur dy partitë mëdha hyjnë në qeveri me njëra tjetrën, pra në një koalicion me njëra tjetrën, dhe opozita kthehet marginalizuese pasi partitë e vogla krijojnë një aleancë, edhe kjo është një gjithashtu një opozitë sui generis, dhe unë mendoj që do të ishte mirë që herët e vonë Kosova të bënte ndryshimet kushtetuese, sidomos të ligjit zgjedhor, në mënyrë që radhës tjetër ne të kemi një qeveri o të njërës palë, o së tjetërës, në mënyrë që të funksionoj pra sistemi demokratik. Shumë e rëndësishme për një demokraci të re në Kosovë që të funksionoj sistemi demokratik, sepse ka të bëjë me besueshmërinë e Kosovës. Nëse nuk ka besueshmëri të brendshme, nuk mund të ketë edhe besueshmëri ndërkombëtare, dhe kjo lidhet ngushtë me atë që ka të bëjë me partneritetin, njohjen, zhvillimin, njohje të mëtejshme të pavarësisë Kosovës dhe shtetit të Kosovës, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Marrëdhënie diplomatike, a janë një sfidë për Kosovën? Së fundmi ka patur disa akuza, madje ka patur nga ato kongresmenë cilë kanë shku deri aty se kanë thënë që ishte e gabuar që është shpallur pavarësia e Kosovës, pra që të janë të fragmentizuara, por gjithsesi në kuadër gjithasaj se çfarë duhet bëj për veten dhe çfarë duhet bëjnë politikanët. Procesi i pavarësisë Kosovës është i pakthyeshëm. Edhe për ata që kanë njohur dhe për ata që s'e kanë njohur. Problemi cila është ardhmëria e këtij procesi të pakthyeshëm. Do të jetë një shtet që gjithmonë më shumë do kontekstohet në imazhin e kriminalizimit të klasës saj politike, sikundër ndodhet në Shqipëri. Do ketë një kontekst në imazhin e përfshirjes gjithmonë më shumë të
atyre që quen luftetar të huaj të përfshirë në konfliktet e Siris, Libis, apo në konfliktet tjetër, të korupcionit politik dhe jo politik në administrimin e këtij shteti të ri, apo të, le themi, mos funksionimit të lojës demokratike, pra të korupcionit me procesin zgjedhor, i cili në 20 dhe fundit përgjithshme ka qenë i kontekstuar. Kështu që unë mendoj që është sfidë e klasës politike e Kosovës të kuptojë nga pikpamja politike çfarë kërkon faktori ndërkombëtar nga Kosova dhe të fillojë një proces të brendshëm rinovimi, i cili gjithashtu do të lejonte jo vetëm le të themi fillimin e një procesi vetpastrimi brenda Kosovës, por edhe legjitimimi. Çfarë nuk kuptoj me legjitimim? Pas 15 vitesh, 16 vitesh një shteti të lirë të Kosovës, bëhet 16 vite dhe 3 muaj, ne nuk kemi ende një kompani të madhe në Kosovë, e cila, le të themi, një multinacionale, e cila do të ndërkombëtarizonte Kosovën, për shembull McDonald's, ose Vodafone, ose një emrat e mëdhenj të tregut të madh botror, i cili do të legjitimonte Kosovën jo vetëm si një hapësirë demokratike, politike apo juridike, por edhe si një hapësirë tregu. Kjo shumë e rëndësishme. Pasi është një nga luftrat që bën Serbia sot në raport me legjitimimin e njohjes Kosovës. Dhe legjitimimi i njohjes Kosovës nuk ka të bëjë vetëm me faktin nëse kontekston apo jo klasa politike e Serbisë, por ka të bëjë me faktin nëse kompanitë huaja që vinë në Kosovë ndjehen të mbrojtura nga roli i ligjit, nga shteti, nëse fitojnë para, nëse ndjehen të sigurta, apo nëse funksionon pra e gjithë loja demokratike, sociale, e një vëndit të ri, si që është Kosova. Dhe kjo është sfida reale që ka klasa politike e Kosovës. Duam s'duam ne, në Shqipëri, janë prezent disa banka ndërkombëtare me emër të madh. Duam s'duam, për një dhe gjithë ndodhë, pavarësisht se Shqipëria ka shumë probleme edhe me kompani telefonike, apo ku diom me disa koncesionet të rëndësishme qofte edhe në energjitik në vënd. Kurse në Kosovë, situata paradoksalisht nuk është kështu shumë e keqe dhe fatkesisht nuk ka funksionuar çështja e koncesioneve dhe unë mendoj që një lobim i ri i qeverisë aktuale të Kosovës, sidomos çështjet ekonomike, qoftë edhe me një marrëveshje të veçantë me Shqipërinë që ka të bëjë me portet, me transportin ajror, rrugor, me transportin detar, me shfrytëzimin e burimeve energjitike, qofshin ato toksore, në toksore, por rëndësishme është që ne të bëjmë interesant për ata që na rrethojnë dhe për ata që duan të kenë marrëdhënie me ne. Dhe kjo është një sfidë jo e vogël për një zotëri si puna e Isa Mustafës, i cili kupton këtë gjë. Është banker, është ekonomist, është ish funksionar në ish Republikën Federative Jugoslave dhe ka jetuar në Gjermani dhe kupton që koha ka ndryshuar dhe duhet t'japim një imazh të ndryshëm dhe më interesant për vendet tona. A është Mustafa një imazh i pëlqyer nga ndërkombëtarët? Në gjykimin tuaj? Në këtë pikë nuk ka shumë rëndësi nëse është imazh i pëlqyer nga ndërkombëtarët, sa është imazh i pëlqyer nga shqiptarët e Kosovës. Sepse problemi kryesor që ka aktualisht qeveria e Kosovës janë kundërshtitë e brendshme brenda Kosovës. Nga ndërkombëtarët, Mustafa nuk është një figurë e papëlqyer, le të themi është edhe figurë e pëlqyer, po nëse Mustafa nuk arrin të ushtroj autoritetin e tij brenda Kosovës, atëherë ky autoritet bie për nga rëndësia. Është normale me protestat që është përballur për kaq pak kohë në cilën ai drejton qeverinë e Kosovës? Qeveritë, qoftë ajo Kosovës, qoftë ajo Shqipërisë, ose dhe me vendimarjet e tij për të larguar një minister. Edhe vendimarjet e tyre duhet mësohen me modernizimin, civilizimin e shoqërive tona, qofshin këto edhe nëpërmjet protestave. Pa, ju duket krejt normale që është kontest, sepse është një lloj kontestimi, është një lloj... Po, mirë, që do bëjmë, kjo është demokracia, ka krizë, është dimër, dimër në Kosovë është i vështirë, s'ka drita, njerëzit janë pa punë, ka shumë rini. Normal, do përballesh me këtë proces. Ndryshe, mund të themi që atëherë pse bën qeverin. Kjo është një qeveri që nuk është bërë me dashuri nga dy forcat e mëdha politike, është bërë me detyrim dhe një përgjegjshmëri për të dhënë një qeverisje Kosovës në këto kushte në cilat nuk mund të prodhojë diçka më të mirë.
por a mund të që të ketë tone për ta mbyllur këtë? Tone më të ulta pavarësisht se si erdhi krimi kësaj qeverie që ne jemi dëshmitar dhe kemi përcjell fakt dhe në këtë studio, ndoshta edhe me faktorin politik në përgjithësi, me partitë, me liderët e partive të tjera, mund të ketë më të presim që të ketë tone më të ulta dhe të pranohet Nuk prishim punë tone sesa prish puna mos vendosmëria e qeverisë. Qeveria do të ketë një program politik, cilin duhet ta. Jo, protestat janë organizuar dhe nxitur edhe nga partitë e tjera, të cilat po, kanë fondin politik për shkak të prishjes së pazareve. Partitë e opozitës atë pun kanë. Të gjitha ato ishin të lumtura të bënin një qeveri me Isa Mustafën kryeminist. Sot Isa Mustafa është kryeminist, po me atë partinë tjetër, cilin ata nuk e donin pushtet. Kjo është loja demokratike. E rëndësishme është që programi politik që këto dy parti që janë në qeveri sot, pra që unë e thash me ironi, po që në fakt është një pjesë të vërtetës, pra qeveria tha që i tre me kryeministër Isa Mustafën, të realizoje për qytetarët e vetë. Nëse nuk e realizon, atëherë këtu bie gjithë besueshmëria, kështu që prandaj sfida politike ka të bëjë në raport me çfarë do realizojë. Do të jetë jetë gjatë? Besoj që pak më 2 vjet po. Qartë. Faleminderit që ishit në studio. Nderuar teleshikues, ne mbrim fund të kësaj bisede, ishim me zotin Gjerkulla. Kemi folur për atë se çfarë mund bëhet ndërmjet të dyja vendeve, nga Shqipëria dhe nga Kosova, për të intensifikuar marrëdhëniet, të cilat do të japin edhe produkte finale, por gjithashtu jemi ndalur pak edhe tek çështjet e brendshme të Kosovës, të cilat na kanë ardhur në vëmendje me problematika të shumta. Mua s'mbetet gjë tjetër, vetëm se t'ju falenderoj që na ndoqët bashkë, mirupafshim.